Gjirokastra e traditës, kulinarisë dhe kulturës mikpriti mbrëmjen e së shtunës mira vizitor vendase të huaj në çeljen e edicionit të 11 të Festivalit Folklorik Kombëtar. Ky organizim bëri bashkë ngjyrat, motivet, ritmet, këngët e vallet e gjithë krahinave të Shqipërisë. Kam ndjenja kështu të pa zavendësueshme, sikur herën e parë kur kam qenë edhe tash, megjithse ka ndryshu shumë gjana për të mirë, dhe është zoti ky festival që kur mës të shuhët, që janë vendet cilat në bashkojnë gjithë gjakun tonë shqiptarë. Në trupën time kam të rinjë që ndoshta vinë për herë të parë, është kënaqësi, ne jemi përshëndetës për hapjen e festivalit dhe kemi një kolash të vogël. Në natën e parë të festivalit, në skenë u ngjitën artistë që përfaqësuan Qarkun e Beratit, Qarkun e Kuksit dhe ansamblin e këngëve dhe valleve të Republikës së Maqedonisë së Veriut. Përmes muzikës u sollën vlerat më të arrira të këngëve e valleve popullore, si dhe riteve etnografisë së zonave që përfaqësonin. Përfaqësoj Hasin me këto artista që i kam pas. Knaqësia më e madhe mund të them besa dhe jetësime si hapi festivalin. Ne kemi instrumenta popullor nga më të vjetrit, që janë niste gjethi, bisnica, fylli, qetelia, sharkia. I pranishëm në natën e parë ishte edhe kryeministri Edi Rama i shoqëruar nga bashkëshortja e tij, të cilët ndoqën mbrëmje në kalanë Gjirokastrës, që është shndërruar në zemrën e festivalit me vizitorë të shumtë, artistë popullor, artizanë të tjerë. Nga skena e kalas të sheshi i Qerqizit, si dhe në çdo lagje të qytetit të gurë, do të ketë aktivitetet organizuara për gjatë 8 ditëve deri më datë një korrik.